Qeveria ende nuk ka datë për rifillimin e seancës parlamentare ku nisi procesi ndryshimeve kushtetuese, ndërsa mbetet vetëm që të shihet nëse do të sigurohet shumicë prej 2/3-sh. Por kryeministri Dimitar Kovacevski thotë se ndryshimet do të miratohen gjatë kësaj përbërje parlamentare dhe procesi nuk do të ndalet. Unë them se në fund do të jenë 118, sepse e majta, ata janë kundër bashkimit Europian, janë me Kazakistanin dhe do të kishin krijuar aleancë me Tajikistanin, u shpret Dimitar Kovacevski, kryeministër i Maqedonisë. Nga ana tjetër, kryetari i VMRO DPMNE-s Hristian Mickovski, deklaratat e tilla të kryeministrit i vlerësoi si të pavërteta dhe tentativ për të ngjallur optimizëm te antarësia e LSDM-s, e cila sipas tij është e ndarë, sidomos për ndryshimet kushtetuese. I pyetur për ofanzivën diplomatike, Mickovski u përgjigj se në takimet me përfaqësuesit e bashkësisë ndërkombëtare nuk është diskutuar nëse bari është i gjelbërt, por takimet kanë qenë të nxehta. Megjithatë, Mickovski siguron VMRO DPMNE nuk do të ndryshojë qendrim. Ndryshimet kushtetuese i kemi përsëritur prej më shumë se 15 muajsh se nuk do t'i pranojmë nën diktat bulgar, jo vetëm tani, por edhe në të ardhmen. Nëse këto janë kushte që do të mbeten, qeveria ardhshme VMRO DPMNE-s nuk ka ndërmend të hyjë në procesin e ndryshimeve kushtetuese derisa të ndryshojnë kushtet, deklaroi Hristian Mickovski, kryetari i VMRO DPMNE-s. Ndërkohë, zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojan Maricic në një intervistë theksoi se në tetor do të dihet se cilat parti në vend janë pro-europiane e cilat jo.